10 anëtar të shoqatës Pëllumbat e Postës 2003 zhvilluan një protestë këtë të hënë në Fier, duke ngritur shqetësimin se po pengohen të marrin pjesë në garat ndërkombëtare jashtë vendit. Sipas përfaqësuesve të kësaj shoqate, shkak është bërë një shkresë zyrtare e dërguar nga Koksh drejtuar doganave, ku pretendohet se anëtarët e kësaj shoqate nuk lejojnë të zhvillojnë aktivitete ndërkombëtare pa u regjistruar pranë Federatës Përkatëse. Ata pohuan se janë një shoqatë e njohur ndërkombëtarisht të organizuar prej vitesh dhe pjesëmarrës në gara kombëtare dhe ndërkombëtare në Ballkan, si dhe në vende të ndryshme të Europës, e se sportistët udhëtojnë rregullisht me automjete e kafaze të Pëllumbave drejt vendeve ku zhvillohen aktivitetet, e më pas rikthehen normalisht në Shqipëri pa u penguar nga askush deri më sot. Në kulmin e indinjatës ata pohuan një zëri se disa javë më parë u përballën me probleme edhe në kufirin me Kroacin, ku u bllokua kalimi për shkak të kësaj situate administrative. Ndalesa e kamionit Pëllumave për garën që zhvillohet sot në Beograd, kjo ndodhi javën e kaluar që kishim potaja të Serbisë, kishim një garë Pëllumash, vim dogan, vjen një urdhër, s'keni për të kalu. Arsye një themi për ç'arsye, do të kapru letër Fidel Ylli Shkres. Ç'lidhje ka, i thashun Komiteti Olimpik në atë. Ne jena shoqatë fitëpruese, duhet të regjistrojnë të një federat cilën e përkra Fideli. Ajo federat nuk ka lojtar, ajo ka qenë 2019 që na sulmon. Tash duhet më regjistru të ajo, s'pranojnë lojtar. Jo, ma jena shoqatë fitëpruese, me ligje jena në rregull. Pëllumbat nuk ka lidhje me Komitetin Olimpik. Nuk ka ligj që ta lidhi Pëllumin me Komitetin Olimpik. Komiteti Olimpik ka gara dimërore, verore, me sallat mbylla Pëllumi është kafsh. Ne marrim unaza nga Federata Internacionale Pëllumbofile, marrim qipat, gjitha gjanat organizimet i kemi ndërkombëtare. Unë nuk e kuptoj se pse duhet të regjistrojmë në Koksh ose të nalim nga autoritetet shqiptare në dogan. Është e parësyeshme, e palogjikshme, nuk e dim se çfarë kërkon, pse duhet të regjistrojnë. Ne jemi në një federat internacionale që na njeh bota. Kemi bë maratonin e Berlinit, kemi jena të partë që kemi hedh Pëllumbat në Berlin, në Kroaci, në Bosnjë, që është rutinë, domethënë çdo vit e bëjmë këtë hedhje. Tash kemi ajo, kosto një plumi shkon deri 50 deri 70 euro një plum për ta përgatitur deri ke garat. Që këto janë shpenzime të tona, personale. Unë që jam rritës plumash, për shembull, shko deri 50 deri 70 euro deri përgatitja një plumi. Kostot e shoqata jonë është vetë organizuar, e vetë me shpenzimet tona. Dëshiroj t'ju falenderoj juve si media në radhë të parë, dëshiroj t'ju falenderoj shokët tanë që na mbështetën. Ishte një keq imprentim i ligjit për sportin. Një letër e drejtuar nga Komiteti Olimpik, u keq interpretuar nga ana doganore, por pas shqyrtimeve më së miri të ligjit, me anën tonë u zgjidh kalimi i kamionit. Ne jemi në të drejtë. Ju deklaroj juve që ne nuk do lëmë kaq, por ne do ta vazhdojmë nëse ne përballemi në raste të tilla. Ne do vazhdojmë instanca më të larta, nuk do vim këtu në dogan, por do vazhdojmë instanca më të larta që të përballemi me pengimin e sportit tonë. Sepse ne jemi në të drejtë, kemi dokumentacion, kemi çdo gjë. Të madh kemi për mediat që u afruan sot në qaftan, prishën Rehatin Gjumin dhe ne jemi të gëzuar që më në fund të thye akulli. Ne jemi Pëllumbaxhin, ne nuk kemi Dallaveraxhin. Ne argjojmë paret e fëmijëve që janë emigracion. Çfarë do ky Fidel Ylli që bën këto të pa para? Ata theksuan se shoqata e tyre renditet ndër më të mirat në botë për rezultate sportive, ndërsa kundërshtojnë detyrimin për të regjistruar pranë federatës, duke argumentuar se funksionojnë si organizate pavarur dhe e njohur ndërkombëtarisht. Ne kena kalu doganat, pa na thonë kush gjë. Ne, qofse jena me dokumentat gabu, kena problem me doganën që na pret, po jo me doganën tonë. Ne morim letrat AKU-s dhe vazhdojmë programin. Ju çon letër, ju lutem mos ta pengoni, thot, sportin. Kjo është një shoqatë që njihet në gjithë Europën, në gjithë botën. Pas diskutimeve dhe reflektimin nga autoriteti doganor i qaftanës, tashmë kamioni arritur që të kaloj doganën e qaftanës dhe siç e shikojmë, kamioni po bëhet gati, letrat po shikojnë dhe po shqyrtojnë më së miri. Ne kemi marrë okay nga dogana që jemi në rregull, në bazë të ligjeve doganore të shtetit shqiptar. U vërtetua që dokumentacioni i shoqatës tonë, Pëllumbat e Postës 2003, ishte në rregull dhe ka qenë në rregull tërkohës dhe shpresojmë që dhe në të ardhmen mos të kemi problematika të këtilla. Përballë kësaj situate, ata kanë pohuar se nëse do të ndalohen në dogan, do të përshkallëzojnë protestën e tyre.